drink. Jam shumë i lumtur sot që gjendet dhe zoti ambasador. Ne kemi arritur qëllimin të marrim personalitete të tilla që të vinë. Do na shërbej shumë për të bërë sa më shumë njohje për këtë zonë kaq të bukur. Making this area known to many people. Dhe unë i them që një udhtim që do të bëj sot nuk e ka bërë akoma në jetën e tij. Vetëm një udhtim do të gjithë. This will be one of those immemorable trips, rafting. Do të japim konkluzionin. Është shumë i bukur. Po zoti okay. Ambasadori ka. So the World Championship and we also have more senior. Ju di shikoni gjatë rrugës se janë shumë dhe pregatitur. They are very young, but you will see that they are really good. Nga juve unë duaj një bashkëpunim, se sa do kujta të jenë të forta, por kërështë në sport që bëhet në skuadrë. Thank you.